Libani tha se sulmet izraelite vran 29 njerëz në të gjithë vendin të martën, mes të cilëve shumë që ishin zhvendosur nga konflikti intensifikuar midis Izraelit dhe Hezbollahut. Sulmet synonin jo vetëm bastionet e njohura të Hezbollahut si periferitë jugore të Beirutit, por dhe zona ku grupi i mbështetur nga Irani nuk ka pasur tradicionalisht një prani. Ministria e Shëndetësisë tha se një sulm në një qytet në rajonin Kofu, në jug të Beirutit, vrau të paktën 12 njerëz. Sulmi i armikut izraelit në Jaun vrau 12 njerëz dhe plagosi 8, than autoritetet. Agjencia kombëtare e lajmeve tha se në ndërtesën që u godit ishin strehuar shumë njerëz që ishin zhvendosur e që po iktin nga bombardimet e Izraelit në luftën e tij kundër Hezbollahut. Ministria e Shëndetësisë tha se një sulm disa kilometra më tutje më në veri, në rajonin Malor Alei, në lindje të kryeqytetit, vrau të paktën 8 njerëz. Një burim sigurie i tha AFP se sulmi kishte goditur një shtëpi ku ishin strehuar njerëzit e zhvendosur nga lufta. Në jug të vendit, ministria raportoi se sulmet vran 7 persona. Hezbollahu ndërkohë tha se hodhi raketa në një bazë ajrore pranë Tel Avivit, pas një valje sulmesh ajrore izraelite në bastionin jugor të grupit në Beirut.